Jenson Çela ka kaluar çdo sfit për të bërë një qytetar i shkolluar dhe i denjë për shoqërin, ndryshe nga bashkëmoshatarët e tij të komunitetit rom që nuk kanë mundur të shkollohen. Jenson ka arritur qëllimin e tij të arsimohet dhe të integrohet në tregun e punës. Kam studiuar juridik ose drejtësi, gjithashtu kam bërë një master në politikat publike tek Central European University në Budapest dhe aktualisht punoj si ekspert i jashtëm pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Prijardhja Rome nuk e ka penguar 30-vjeçarin të ecë përpara dhe të ndërtoj hapat e karrierës. Aktualisht Jenson ka votuar edhe dy libra, ku fabula e tyre trajton përditshmërinë me të cilën përballet komuniteti rom, një përjetim që siç thot Jenson e ka kaluar poshtë lëkurës së tij. Titullohet Dobim me forcë nga stacioni i trenit dhe trajton gjarë të vërteta të cilat kanë ndodhur në kontekstin e vendit tonë, ku familje rome janë dobuar forcërisht nga vendqëndrimet apo vendbanimet e tyre për shkak të krimeve të urrëties. Jenson prej vitesh në mënyrë vullnetare mbron të drejtat e komunitetit të tij, ndaj në ditën e romave nëpërmjet kukullave që përfaqësojnë personazhe që i përkasin këtij grupimi dhe që kanë pasur ndikim të madh në shoqëri, zgjodhi të përcjellë këtë mesazh. Dhe një formë aktivizmi tim është edhe ndërtimi, përgatitja në mënyrë artizanale e kukullave të qepura me dorë. Çfarë do të thënë kanë? Cila është simbolika e këtyre? Përmbajnë disa simbolika, në radhë parë janë për të rinjtë dhe për të rejat, por pamarësisht moshës, përcjellin mesazhin e fortë që duhet të mësojmë nga shembujt vërtet frymëzimi, siç mund të jenë personazhe të njohura që nga Martin Luther King, Malcolm X, Mucina Kokalari. Edhe për Valbona Xhafën, pjesë e komunitetit rom, çështja e arsimit duhet parë me prioritet si e vetmja mundësi për të thyer barrierat në shoqëri. Ajo thot për Report TV se ka 4 fëmijë të gjithë të arsimuar. Mendoj që arsimi është baza e zhvillimit dhe unë jam munduar në familjen time të thyej këtë mentalitet edhe këtë trysni që mbante të mbyllur në familjen time. Vetë kam mundur të vazhdojnë vajzat e mia shkollën, të mësojnë, të studiojnë për të qenë dikush në jetën e tyre. Përveç sfidës në strehim dhe arsimim, për këtë komunitet paraqykimi mbetet ende një shqetësim. Paraqykimet ekzistojnë, do vazhdojnë të ekzistojnë, prandaj lindet tyra gjithë secilit që të informohet, të ndërgjegjësohet. Edhe në Lushnjë, në ditën ndërkombëtare të romëve, u organizua një konferencë kombëtare ku morën pjesë përfaqësues të këtij komuniteti, por jo vetëm, ku diskutuan mbi problematikat dhe shqetësimet e tyre, si dhe adresimin për të marrë zgjidhje.